për shkak të një aktë, një problemi që ndodhi pikërisht të përnë në Qilele, një avë për para. Dhe si gjithë tjera duke u njësë më gjithë në për shkollë, po ndodhi, dojë që shkollë 2 minuta me vonet shkollë dhe ishte një regullë që unë nuk e dhja ose e dhja ndryshe. Tanë, dhe më gjithë me prindër që ishte bëmë gjithë e parë, prindër me ishte lezua regullë që në qofë të vjetë me vonet së orën e parë, a, dhe pyrë është 6 orë në tim, 6 orë vjetë, në tim. Në që të se nuk vjen në rarën e durë, atë e unë shkoha në vënetë tërën e parë, në regullë sa 6 tërën të tim, ka më dhe. Të një e këtë minuta të të dhe në roja dhe thotë, më të kushin e dhëta që nga tjerë, se gote, a vjetë dhe në gjithë, të të dhe që kushin një në për kafe. A dhe e thotë roja që më të rrimi kërë të dhëtikë një shpisë, e thotë nuk të më një një Në kërë interesante ishte që ishte e që unë i përstojnë, atë i përstojnë në shkolla jonë, edhe ato... I të zna për uamë, shok që kemi lëgë nga mbrapa një dhe bluza jote të shkërtjo të zi, frikët më zna për uamë që do të liria është në minja dhe. Pa, që të kuptoj publiku një ku, ka ma i vendin që përstafa, si që të mi vendin në shkollës, ka ma i vendin që normalisht që se kalamajtë dhe shkollës, ka ndo si vin, vin nga më Kë vendim tani po flasim ne sot për data 16 dhjetor, shtik ditëlindja e ndërorës sot ishte gjatë ditës 100 vjeç. Ai do urrit të fal të ndurat. Ja shumë pila. Në qoftë edhe sot po flasim miku. Fatikisht vazhdon të dimë këtë fuqi apo jo? Kemi një sfidë të ardhur na e kuptuam përsëri duke dhënë ku bëra ush ka që kuptuam përsëri se kush dhe me vonesë 6 orë. Pra vazhdon të dimë fuqi. Atë jemi sot këtu për ta kundërshtuar vendin. Në të bëjë tjere që ta e që... E ka më rëvëllam të që ati një këpërëtë një garasi, në të moment të shetë gjithë Shqipëria dhe jo vetëm, e ka më rëvëllam me nëmë një, bëni një tjere kujtë, drejtojnë dhe gjyshave kujtë. Ka së parë ministrisë të asimit me që majë nase që di që ty, ty regullat të tuj që i mësën vetëm shkollë të tonë, asë shkollë tjetër që ty dhe të bërë. Në të shkollë tjetër, gjithashtu Një udhëzimi tjilë nuk e zënë kushtësi nga Ministria, jo ndo shkoni të tankoni në drejtorinë ashtimore. Shkoni në drejtorinë ashtimore, edhe të takova një që ishte përgjesë të aty, edhe më taj që gjotha se këto regula vjen për to që vinë me vërnese, jo në përkase, jo këshu, e shumë përqo shkyp që është regula e verodi, nuk është për kohën tonë. është e pa mundu që të plirë zënë si gjashtë të rëgojarë. Për kone e Jo, me që ka shkujtur djali Freedom is number one nga prapa, atë e nga para, nga para duhet shkuaj, me që ka shkujtur djali njës, e dhe shkuaj obligation is number one pra. Se si që ka freedom, ka do, ka dhe të tëri. Po zani që po të është, pedagogë, pedagogë. Pa të pedagogë, të regu, të mire qarë, dhe të në kusë rajnë, ta pëshë. O, ti po të gjë. Sa vimë të gjithë në stupër se të bëj fazani të rrafin nipun. Nëse jemi në studio, ndërkohë duha të arroj me bëpëtit e dyshin, ti e të preferua me zotëmit e publikus, bëpëtit e dyshin, ti a juaj e preferua, energike, dhe nga shëgjeroj që a gjithë kohë të edhe sonde, dhe kopterit karamel, kopterit karamel, ja ku është barisu në zotë rritjet, që bëhen me bazë bëpëtit e dy, e ja të publikus, më zaka më të lakë, zotëmit e publikus. A të remit? Një në pikë kisha. Në të kamë për parafolësin. Atër dhe qofë të unë nuk ndje mirë, unë edhe dhjë orën e parë. Nuk ndje mirë, edhe nuk ndje. Dhjë orën e dytë, të unë orën e dytë për vitë të sëtë. Të të preashtonë, nga gjitha orë, po të... Unë orën e parë nuk ndje mirë, edhe mund të ndërë vetë në dëshqyën të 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 Niku ka shumë shahë të të qia që të mbërëj së vëqëkullorë. Dhe këtë dhërë. Ti dhe njështë në e skenarë të tjerë. Kamarë dhe dhëmë. Ani e përnëzë është që Niku të të vinte këtë sonde me minimumi 3-10 shokë dhe shoqe. Të jam bëjtë dhe të dishme, janë senator të gjithë sa janë. Senator edhe jo senator, bile të rata të zëmë si të më dobë dhe rata nuk kishën fejtë gjinë në rata. Po kam primu, Niku të përëndevoj është mazë kurajon që more, dhe që jave këtu. Aperi për drejtorin duke se kaloi, për drejtorin shkollës kje ka jemi? Drejtoresh. Ja, do me më ngojë? Ela Berisha. Ela Berisha. Berisha. Ti ka doktorin? Ja, doktor. Ja, po jemi në katë mesajin.
Eu acho que eu tenho que dizer que eu estou aqui, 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 por exemplo, o Gerit Remisa, que é o Tonte de Bavinte, do professor do Jurma, do Tirá, que é o Banal Xim, que é o Tonte de Jurma, que é o Tonte de Redrini, que é o Tonte de Bal, que é o Tonte de Piedra, que é o Living Room, no Nariz, que é o Living Room, no Tirá, que é o Gerit Zela, no Gerit Zela, é o Gerit Zela, bom? Que diz que é o administrador do Living Room, do Avocado, mas mesmo que ele vai fazer um pouco de minuto para a emissão, mas mesmo que ele vai fazer um pouco de minuto, mas mesmo que ele vai fazer um pouco de minuto, mas mesmo que ele vai fazer um pouco de minuto, mas mesmo que ele sei, tá? Mas a Gerdi é 30, sabe? Eu sou Gerdi e Zela, que eu digo a todos. Sei, tá? Mas tá? Nunca nem mamaia. Eu sou da arte televisão. Já vi a minha família, eu sou um bocado, mas eu sou da arte televisão. Eu sou da arte televisão. Minha Zela, como me fala do seu teu livro? Eu sou Inshallah, mãe, para os seus. O drilling team që dole këtu rastar, drejtoria e shkollës tonë që ta e që të regullat të tukë. E digjo të gjeri ku bëni gabim, dhe të gjithë mund, drejtoria e shkollës që ma staka, të nuk e se? Po është. Je, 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 shumë të te, je, haro, haro, të da thuash, të da thuash. Që ma staka që bje në rrugën? E zë rrugën. A, dhe. A, dhe, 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 ani bu. Ma me gjë rregullu që ju po bëni me vonëto në bazë, keni të dërimi jashtë dhe gjithë kohë. Se se të sezoni që është rreth, e bu vesh të atë. Ju më këtë punim për sezon. Sa dashnë, një kon ka një mik, ka le detyrim. Atë janë barafa. Pik, të dy janë kon jurin, do të flasë detyrim. Sa jep. Fali. Ka bëjë ka detyrim ka barafa. O në ai më vjen ka të kapë. Ato janë të pesë vjet në këtë vjet. O caminho é muito dinheiro, o que é isso? É isso que eu quero dizer. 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 Në sa profesori, do të mirë të këmë, ka tjene e qështë të qënë qënë vjetin, atë profesori që jenë zëmër, qënë, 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 mendoj që, pa tjetër, jam dakord me ju, po mendoj që djali nuk ardhë këtu për të thënë, është dakord me regullat që ka në gjithë regullarat e shkollës. A e vjen dhe po që të në problemin që nuk është dakord me një orë që nësa i nuk mund të shkoj, a i me